Investimet e reja do të kthejnë kalanet e Pelenës në një motor ekonomik për banorët. Ky ishte premtimi i kryeministrit Edi Rama gjatë një takimi në qytetin Jugor, ku kërkoi votat për një mandat të katërt për tërmet Peqin. Kalaja do të jetë jo më kantier, po do të jetë një motor tjetër ekonomik për të Pelenën. Aty brenda do të ketë shërbime, aty brenda do të ketë hoteleri të vogël, aty brenda do gëlloj nga turistët. Gjatë fjalës së tij, kryeministri ironizoi edhe kundërshtarët. Sipas Ramës, dyshja Berisha Meta do t'japin llogari për paraligjit, për abuzimet që ata kanë kryer gjatë kohës kur ishin në mazhorancë. Nga Balta dhe nga Ersira, e ati çifti që ka dalë vërdall sot, çifti i Salikës, se janë bashk. Salikja quhet ai çift. Salike non grata nuk ka shans më për t'ja u dhënë shqiptarët. Asgjë s'mund t'i japin më shqiptarët. Ata duhet t'i japin llogari shqiptarëve përpara drejtësisë për të gjitha ato borxhe që i kanë shqiptarët, që nga borxhet e gjakut atje në bulevard deri tek borxhet e hidrocentralit grabitura. Turi i vizitave të Ramës do të vijojë edhe në qytetin e Gjirokastrës dhe Sarandës. Aty brenda do të ketë